BBC bën jehon dhunës mes tifozve dhe policisë së Tiranës. 19 oficer polici o plagosën, ndërsa tifozët përleshën në përgatitje në finale së konferences Europës. Klub italian Roma do të përballet me skuadrën holandeze Feyenoord në kryeqytetin e Shqipërisë Tiranë të mërkurën. Tifozët përdorën shishe qelqi, shkopinj, gur dhe objekte të tjera, ndërsa policia lokale u përpoq të prishte telashe të martë. Në orët e para të mëngjesit të sotëm deportuan nëpërmjet portit detar të Dursit 80 tifoz huligan italian, tha policia. Si pasojë dhunës ndaj policisë nga tifozët e të dyja skuadrave, kemi 19 efektiv të plagosur dhe njëri prej tyre është plagosur me thikë, ka thënë zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë shqiptare Albert Dervishi. Policia vendase kishte thënë më herët se 60 individ, 48 italian dhe 12 holandez ishin dërguar në komisariat si pasojë dhunës dhe se 10 shtetës shqiptar, italian dhe holandez ishin trajtuar për lëndime në spital. Finalia smërkurës, kulmi sezonit partë të Ligës e Konferences Europos, do të luhet në arena kombëtare cila mban 21.690. Tekniku i Romës, Jose Mourinho, ka thënë se tifozët e klubit të ti do të kishin mbushur Santiago Bernabeu të Real Madridit, i cili ka një kapacitet prej 81.024. Mbështetësit e Romës dhe e Feyenoordit pritet të ndjekin ndeshje në dy zona tifozësh dhe policia tha se ka marrë masat për të parandaluar shpërthimet e dhunës, shkruan BBC.